Mimoza saksisht ka fillu në vitin 2009. Kemi qenë në pushim, duke ty prej pushimit një telefonat prej Agjes Mamut, atyra ka qenë në Akre, i cili i tregoj dhe kërkoj prej Mimoza që të angazhohet në politik, ka ndryshu jetën tonë, kjo është Edoni për ndryshe, i cili e ka zbulu luajnë e fundit me kasht me zonet e kafshve, edhe i cili përngjan shumë Mimozës. Në këto zgjedhje të fundit tash ku ka dalë, ka kandidu për kryetare Gjakovës, nuk kam qenë favor që përsëri të kandidoj, për shkak të disa rrethanave që nifën në Gjakovë, mirë po pasi vendosi të kandidoj atyre dhe unë tash duhet ta përkojmë së tjetër. Prej mëngjesit kur qohet edhe ose dalim e vrapojmë bashkë në gërmi ose shkon në gjimë edhe i banë ushtrime deri në mbrëmje kur kthehet me një herë dhe ketë burbe në kuzhinë, sa që duhet tërkohën të thëmë hajde ullu që të sohë relakso, ka energji, është tepër dinamike. Jemi njëftu në Prishtinë, në kam qenë atëherë në atë kohë në studime dhe me punë në Vjenë, në një vizit shkurt në Prishtinë, një shok i unë nga ka njëftu, aty ka fillu, kjo është mati që në vitin 2003. Nëse fiton zgjedhjet kështë një kertë sigurt, ka mundësi edhe energji të mjaftueshme që bashkë me qytetarët e Gjakovës ta zhvillon Gjakovën, jo ta kthej Gjakovën ku ka qenë dikur ose për ajo çka mendohet, po të bëjë një ambient ta zhvillojë Gjakovën që Gjakova të krijon mundësi për tërit e Gjakovës edhe për qytetarët e Gjakovës që ata të ndihen mirë në vendin e tyre.